50 milion dolar dëbimet papaguara në bashkinë e Tiranës, 2 milion vetëm nga një miku i ngushtë. Atëherë pse duhet taksa e ndeshme? Duhet pikërisht për këtë, që gjithë shqiptarët paguajnë taksë, pa e ditur se sa e lartë do jetë ajo taksë, me përjashtim të miqve të tij. I vetmi njeri që nuk e do legalizimin ky është, se kam qenë aty, e di se sa e do legalizimin e Paresës. Punën tuaj. Ja kemi dalë në këtë javë të fushatës që Tiranën ta vëmë në palët fitore.